Muzeu i dëshmis dhe kujtesës në qytetin e shkodrës gjatë këti viti ka njohur një numër të lartë vizitorësh, krahasuar me vitet e kaluara. Këtë e tregojnë shifrat ku si pas specialistit pranë këti muzeu, Pjerin Mjerdita, që nga filimi vitit e deri në fund të muajt gusht, këtë muze e kanë vizituar 3.000 vizitor, ku kryesisht janë të huaj nga vendet të ndryshmet e Europës. Për muzeon tonë e ka ka një sezon mjafti knaqëm, për në ka ka një sezon mjafti rëndësishëm, dhe thonë që numëri turistëve ka qenë i lartë dhe në krasima me sezonin e kalum një kemi përmjërshtu ato shifrat. Ba të fjalë që ne këtë kët sezon, vetëm këtë sezon, kemi kalu gjithë numër e turistve që kina ba gjatë gjithë vitit të gjatë gjithë vitit të kalum. Pra, e, muzeon tonë kanë vizitu rrëth 3.000 turista gjatë sezonit, sezonit versë, ku pjesa ma ma, -ma dhe ty në normalisht që kanë qenë turistat huj, që kanë orën nga shtetet nërëshme të nërëshme të Europës, dhe po ashtu kina pasë një numër të rëndësishëm përsa i për këtë numër të nëzansëve, që janë nëzansë të shkollave të qytetit tonë. Mirdita tha se edhe pse gjatë kësaj për bie dhe numëri i vizitorve, aktivitetet me shkollat të qytetit në këtë muze janë në kulmin e tyre. Të shi në vazhdim jenë atë përqëndonë në tek aktivitetet e nërëshme, duke pas parësisht edhe sezoni dimnit është i tjil, normalisht në umëri të rristave bjenë, por aktivitetet janë në nëshan kulmin e tyjnë. Ne shpeti po zhvillojmë një aktivitet me shkollat, me të rritë të cilët, do të banë në disa tema kërkrimore në lidhje me këtë në lidhje me këtë periullë historike, pra periullë e diktaturës komuniste, ato do të prezentojnë punimin e tyre, përsa një aktivitet për që do të shvillohet në ambjendet e muzeot tonë. Ky muze është këthyre në një shtys më shumë për turistët për të vizituar metropolin vërjor, gjë tjetër shumë e rëndësishme është që ky muze u jep mundësin zëndzve të qitetit të njën më mirë me vuajtjet dhe diktaturën që ka mbizotruar gjysme shekulli në vendin tonë.